ATK të Ejtë në Prizren organizoi seminar për tatim paguesit me temën shërbimet e reja elektronike, deklarimi vjetor dhe raportimi pasyreve financiare, ku me këtë rast pas disa vjetra ekonomistëve dhe ekspertëve financiar për temat e lartësekura ka folur Sami Salihu, i cili tha se administrata tatimore e Kosovës ATK që nga 1 maj i këtij viti ka filluar të aplikoj deklarimin elektronik të tatim në pagë dhe kontributeve pensionale. Janë nxjerrur gjithsej 3 vendime shpjeguese publike, të cilat sqarojnë dispozitat ligjore të cilat kanë pasur probleme gjatë trajtimit të tyre, qoftë nga ana e juaj si tatim pagues apo edhe vetë nga zyrtarët e administratës tatimore, pra operativa gjatë trajtimit në kontrollat e juaja. Përgjigje për tatim pagues, duke përfshirë përgjigjet në mënyrë elektronike, përgjigjet në formë fizike e tjera, janë gjithsej 4078 përgjigje të cilat u ofruan nga ky departament i shërbimit, pra për të gjithë ju tatim paguesit. Janë organizuar dhe realizuar gjithsej 26 seminare gjatë vitit 2017, prezentime për nxënësit e shkolla fillore dhe të mesme, ku në vazhdimsi jemi duke bërë edukimin e të rinjve në fushën e tatimeve, janë gjithsej 58 prezentime, njoftime komunikata për media, duke i ofruar gjithmonë shërbimin në kohë, që ju të jeni në kohë për të realizuar, do thot për të trajtuar një çështje, një dispozitë e tjera, gjithsej janë 37 njoftime, për të cilat administrata tatimore gjithmonë para kohësh duke ju informuar se tani është mënyra, po themi, qoftë deklarimit ose raportimi i këtij raporti, qoftë blerë mbi 500 euro apo regjistrimit stokut e tjera. Shërbimet të ofruara vetëm nga zyrat qendrore 810, 234.626 shërbime të ofruara nga zyret rajonale, pra zyret e shërbimit të tatim paguesve në për zyrat rajonale, ku në mesin e këtyre bën pjesë edhe shërbimi tatim paguesve në Prizren. Vërtetimet tatimore të lëshuara nga administrata tatimore apo të gjeneruara online nga ana e juaj edhe fizikisht të marrën në administratën tatimore, gjithsej 106.500 vërtetime tatimore. Sami Salihu, menaxheri i shërbimeve të tatim paguesve në ATK, thot se sistemi është online dhe shumë më i shpejtë dhe më i sigurt se sa ai manual. Ai sqaron edhe ecurinë e regjistrimit të tatim paguesve në këtë sistem. Deri më tani rreth 20.000 tatim pagues, të cilët janë potencial për të deklaruar në tatim në paga dhe kontribute pensionale në sistemin elektronik EDI janë regjistruar mbi 15.000 apo mbi 75% të këtyre tatim paguesve, tha Salihu. Shkarkojeni direkt borxhin përmes sistemit elektronik EDI, e shkarkoni flet pagesën te obligimet e papaguara për atë periudhë dhe mund ta bëni pagesën direkt, s'keni nevojë të humbni kohë dhe të shkoni në zyrën e shërbimit. Pra mundëson shtypjen e flet pagesas, po ashtu ky sistem mundëson pagesat online të tatimeve dhe kontributeve. Historinë e deklarimit, për çdo periudhë që keni deklaruar, për çdo lloj tatimi, për secilin vit, keni mundësi të shkarkoni historinë, pra gjendjen të gjeni deklaratën tatimore se si e keni deklaruar dhe kur e keni deklaruar. Bilancin tatimor për të verifikuar se keni mbi pagesa, keni borxhe, cila është gjendja juaj, pra vetëm ta shikoni përmes sistemit elektronik EDI. Pasqyrën e tatim paguesit, ku këtu keni mundësi të shikoni se cilat janë llogaritë e juaja të hapura, cili është statusi juaj, cilë zyre rajonale i takoni e tjera. Një sugjerim do t'ju japim tek pasqyra e tatim paguesit, disa prej tatim paguesve nuk i keni llogaritë tatimore të hapura në rregull. Duhet keni parasysh që ti kontrolloni llogaritë e juaja, të bëni verifikimet e tyre dhe ti mbyllni llogaritë për të cilat nuk jeni të obliguar të deklaroni, se pastaj po e keni atë llogaritë të hapur dhe nuk deklaroni, në regjistrat e administratës tatimore konsideroni që jeni mosdeklarues. Përfaqësues të komunitetit të biznisit e kanë mirëpritur zbatimin e këtij sistemi dhe kanë diskutuar për formate aplikimi. Përmes përdorimit të sistemit elektronik, tatim paguesit reduktojnë dokumentet dhe raportet periodike. Kështu që në bazë të këtij ligji, një deklaratë tatimore vjetore duhet të dorëzojnë bizneset e mëdha individuale, që nënkupton pra të gjithë
ata tatim pagues, qarkullimi i të cilëve brenda një periudhe tatimore apo brenda vitit kalendarik e te i kalon limitin prej 50.000 euro. Mandej, bizneset individuale, të cilat kanë zgjidhur të tatuen në bazë të ordrave reale, që nënkupton të gjithë ata tatim pagues, të cilët nuk e kanë arritur qarkullimin prej 50.000 euro brenda vitit kalendarik, por që sipas këtij ligji e kanë të drejtën të përzgjedhin të tatuen përmes kësaj metode nëse ata dorëzojnë një formular të caktuar në administratën tatimore të Kosovës deri me datën 1 mars të periudhës tatimore për të cilën duhet të bëhet deklarimi dhe pagesa e tatimit. Gjithashtu, deklaratën tatimore vjetore duhet të dorëzojnë edhe ortakët. Pra secili ortak obligohet që të raportoj për pjesën shpërndarëse të ordrave të tatueshme përmes deklaratës së tyre individuale tatimore vjetore. Mandej, një deklaratë tatimore vjetore obligohen të dorëzojnë edhe të gjithë ata individ të cilët krijojnë të ordra nga burime të ndryshme për të cilët nuk është mbajtur tatimi me burim gjatë vitit. Mirë po, duke pasur parasysh në 48 të ligjit për tatimin e të ordra personale, një deklaratë tatimore vjetore mund të dorëzojnë edhe persona të cilët krijojnë të ordra nga 1, 2 apo më tepër burime gjatë vitit. Njëkohësisht përmes këtij sistemi do të zvoglohet edhe ekonomia jo formale në Kosovë, u tha në fund të këtij seminari.